Arbnora Feza Idrizi arriti që t'ja jap Kosovës dhurat në 13 dhjetorin e pavarësis rekordin e Riginis. Vetëm një dit pas kësaj feste, ajo u telefonua nga ky institucion i cili e njoftoi se punimi i saj me flamurin e Kosovës për mes letrës dhe teknikës origam arriti të shënoj një rekord të ri në botë. Jam shumë e lumtur dhe krenare që arrita për këtë datë veçantë, ja sjelli shtetit tim një dhuratë gjigande, do më thonë edhe ta paraqes në rekordin botëror flamurin shtetëror të Kosovës. Jam shumë e lumtur. Me këtë punim, Arbnora theu rekordin e punimit të flamurit nga nxënësit e një gjimnazi në Mongoli. Duke shikuar listimet e gvinisit, po ashtu një shkollë në Mongoli e mbante një rekord të tillë, një flamur gjigant, dhe atëherë planifikova pse mos të ndërlidh diçka të bukur dhe të veçantë për datat historike të vendit tim. Çka është e veçanta e këtij punimi? Është flamuri shtetror, por është një teknik ndryshe e punimit. Ndoshta në shikim të parë duket shumë e lehtë, apo ajo radhitja e letrave, formimi i figurave. Teknika e artit origami është e veçantë për arsye se gjatë thymjes një gabim i vogël atëherë komplet pjesa dështon. Është dashur që përshtatshmëria e copave e pjesëve të bëhet e përputhur njëra me tjetër në mënyrë që kur të formohet figura, të bëhet radhitja e duhur. Punimi i Arbnorës u realizua në qytetin e saj në Skënderaj në një palestër sportive me një sipërfaqe prej 1200 metra katror. Për realizimin e tërë flamurit i ishin dashur 124.400 letra në formë origami, për çka kishte punuar nga 4 orë në ditë për 4 muaj rresht. Alberta Ashani, Top Channel, Skënderaj.